Mirë, mirë kthyer sërish në studio. Në këtë pjesë të fundit të emisionit do të ndjekim një mënyrë të mirë se si të kujdesemi për fytyrën. Është një trajtim shumë trend në fakt dhe me benefite shumë të mëdha për fytyrën, kështu që shkojmë për të ndjekur mesoterapin në Numa Klinik me estetisten Miljana Belshaku. E ndjekim deri kthehemi në studio. Emiliana, jemi gati, besoj. Bashkë me Emilianën, jemi këtu në Numa Klinik, do të zhvillojmë një nga ato trajtimet që janë më in për momentin, por që janë edhe të këshillueshme për kohën që jemi. Si quhet? Tani, injeksioni që të aplikojmë sot quhet mesoterapi. Mesoterapia ka shumë benefite, po unë përmend ato që do bëjmë sot. Sot do bëjmë acidin hialuronik, TKN-n, është mbushës i rrudhave të lehta, jep shkëlqim, hidratim lëkurës, në pamje mërinore. Aplikohet në gjithë fytyrën. Sot kemi zgjedhur zonën e syve, sepse pacienti aty e ka problematikën. Mund ta bëjmë në qafë, në dekoltë, tek duar, tek moshat që janë pak të mëdha. Atëherë le të fillojmë dhe e vazhdojmë bisedën tonë dhe çdo gjë që duhet të dim për mesoterapinë nëpërmjet asaj çka Emiliana do të bëjë. Në fillim do bëjmë pastrimin e zonës në cilën do injektojmë. Vajza nuk ka vendosur make-up, por në gjithsesi, për kushtet e higjienës do bëjmë një pastrim. Është e nevojshme që të jetë fytyra e pastruar përpara se të bëjmë këtë pastrim? Po, po. Duhet të jetë e pastruar. Make-up jo, por duhet të pastrojmë si normalisht. Ajri është i ndotur, mikrobet ekzistojnë, do bëhet injeksion. Kjo e mira është të jetë e pastruar. Cilat janë benefitet e kësaj terapie? Tani, si që thash, kjo është anti-age, është hialuronik, është hialuronik i pastër, molekul me 3%, por mund të bëjmë dhe mesoterapi që janë glow complex, japin shkëlqim, janë kundër njollave, kundër akneve, gjithmonë në varësi të problematikës së pacientit. Do me thënë është shumë dimensionale. Po. Qëfar bëm, tërko? Toner, thjesht regullojmë pH-n e lëkurës, neutralizojmë. Tani, pacientja e kemi pak të ndjeshme, kështu do përdorim piercing, është një krem lidokain, anestezik, lokal. Atëherë, do të thotë që përderisa përdorim anestezi, është një proces i cili ka pak dhimbje. Ka pak dhimbje, shumica e pacientëve e bëjmë pa ampirë, sepse është diçka e durueshme, por gjithmonë varet nga trupi dhe organizmi i njeriu. Nuk mund ta përgjigjësojmë. Ok, do presim vetëm disa minuta sa pacienti të mpihet dhe do vazhdojmë me procesin. Doja të theksoja që mesoterapia nuk e përdorim vetëm për fytyrën, kemi dhe mesoterapi të trupit. Janë mesoterapi të anticelulitit, të dopsimit, i aplikojmë të zona e kofshve, vitheve dhe në zonën abdominale. Tani që po vjen dhe vera, vajzat fillojnë dhe aplikojnë. E mira është të bëjnë gjatë gjithë vitit, që ta mbajnë në kontrol si peshën, si celulitin, por varësi të kërkesave të pacientit. Sa zgjat efekti i një mesoterapie në fytyrë, por edhe në zona të ndryshme? Domethënë, është në varësi të zonës mbajtja apo ka elemente të tjerë që e diktojnë zgjatjen e efektit saj? Sekonda, mendi që bëjmë një mesoterapi në fytyrë si japim diçka në brendësi. Domethënë, vitaminën ose hialuronikun, hidratimin ja japim drejt për së drejti. Nuk është që ka një mbajtje, do më thonë që do zgjasi, nëse ti përdor një home care të caktuar, një hidratim, një serum, vendosë PF, bën trajtime gjatë gjithë kohës, bën peeling, e ripërsërit mesoterapinë, sepse duhet të theksoj që mesoterapia bëhet një herë në muaj. E mirë është të bëhen disa seanca, nga 3 deri në 5 seanca. Fytyrën përgjatë një viti do ta ndjesh në gjendje të re. Ndërkohë, sa të pak më parë që ndodh edhe në trup, mund të aplikohet edhe në trup. Për sa kohë mund të arrim që të kemi një performancë të mirë përderisa jemi para pushimeve të verës dhe jo të gjithë janë treguar të kujdesshëm për trupin e tyre, për performancën e tyre në plazh?
çfarë duhet bëjmë dhe sa kohë na duhet që të kemi këtë performancë që duam, duke përdorur mesoterapinë. Dhe çfarë duhet kombinuar, besoj? Tani, ne gjithmonë mesoterapit i kombinojmë me paketat e anticelulitit kur kemi mesoterapi anticeluliti ose me paketat e topsimit kur kemi paket topsimi. Përveç këtyre, japim dhe një regjim nga fërtita ose kush ka mundësi, mund të bëjë dhe palestër ose një program stërvitore. Mirë është të kombinohen bashkë, sepse duke qenë se janë të gjitha, efekti është shumë i lartë dhe shumë i shpejtë. Nuk është e thënë që do bësh vetëm mesoterapinë dhe ti do jesh ok, ka të bëjë dhe shumë regjimi, pjesa regjimit, mbajtja ushqimit, është shumë e domosdoshme. Sepse nëse ti vjen bën një mesoterapi dhe shkon ushqesh pastaj më çon dalë përpara zëre se s'ke bërë asgjë. Kështu që një regjim me kombinim me mesoterapi do ishte perfekte. Sot ne do bëjmë vetëm zonën e syve tek pacientja, por është e këshillueshme të bëhet njëkohësisht e gjithë fytyra duke qenë se janë shpime dhe sado i fort dhe e pandjeshëm le të themi tjetër fytyra e dikujt. Është e këshillueshme bëhen apo këshillohet të jenë në pjesë dhe në zona të ndryshme? Jo, mund të bëhet. Mund të bëhet në gjithë fytyrën duke kapur qafën dhe dekoltan. Nuk ka asnjë problem, sepse shpimet janë sipërfaqësorë, nuk kurse ne depërtojmë shumë në thellësi të lëkurës dhe apo botë që ndodhi, është sipërfaqësorë. Mund të bëhet në gjithë fytyrën. Duke kapur qafë dhe dekolte do ishte perfekte. Sepse shumë herë në dekolte ne harrojmë, e shpjegojmë se si diçka po ka shumë rëndësi sepse tek femrat dekolte janë plaket e para, kështu që rëndësishme është ta trajtojmë. Shumë e drejtë. Ndërkohë besoj se kemi ardhur në momentin për të vazhduar. Çfarë ndodh tani? Do heshim piercing. Në fillim e heshim vetëm tek një rrys. Po duhet të kërkojmë. Jo, ndërkohë që efekti vazhdon tek syri tjetër. Tjetë akoma dhe më impirë, mos në dalim pirëja që thonë, që pacienti mos në ndje shumë. Okay. Si që shikojmë, zhulpura është shumë e vogël dhe shumë e hollë, dhe dimbjet janë të thysë të pa ndjeshme. Është një gramatur me sa shoh? Po, gjithmonë varësisht të rrudhave të pacientit, sa të thella janë rrudhat, sa shumë ka, gjithmonë aplikimi, sa aplikojmë, është në varësisht të pacientit. Nuk mund të them që kë do ta aplikojmë tani të gjithë. Jo. Gjithmonë sa ka nevojë pacienti. Sa ka nevojë, si shihet, si matet kjo nevojë? Mbas të rrudhave dhe të lëkurës. E kuptoj, po ka një matje apo shikohet është me sy? Gjatë procedurës ku janë rrudhat e pacientit, po ta shikosh, vajza i ka pak, nuk është se ka shumë, ka të lodhura sy, po ti vjen re. Normalisht do aplikojmë në gjithë të zonë. Ke frikë? Jo. Jo, sepse është seanca e tretë që po bëjmë, apo jo? E katërta. Kështu okay. Që është mësuar tani. Para se të fillojmë, do t'i jap një top pacientit, është një top antistres. Duke qenë se kemi shumë të ndjeshëm me pacientën, ja plotësojmë të gjitha kushtet. Okej, okay, gati? Si që shikoni, krijohen papula të vogla, është aplikimi i produktit. Kjo do të thotë që është në sipërfaqe. Dhe më pas trupi e përthith gradualisht. Injektimet janë afër e afër. Je mirë? Mhm. Sa është dhimbja? Ndjehet shumë pak, por është e përballueshme. Okay, në rregull. Shenjat që janë duke u bërë në këto momente dhe shenjat që do të lë ageja e vogël, për sa kohë mund të largohen? Agja nuk le pothuajse asnjë shenjë, sepse është shumë e vogël. Në raste shumë të rralla mund krijohet hematom, sepse varet nga pacienti. To papulat mund të qëndrojnë një ditë, dy ditë, tre ditë, në varësi të trupit, sa e përthit dhe sa absorbohet. Por në momentin që bëjmë mesoterapi, e mira është që për 24 orë mos bëjmë procedura që na japin shumë nxehtësim, sepse ne nxjerrim jashtë produktin. Çfarë? Për shembull sauna, hamam, dush të nxehtë. Sa është përqafuar nga vajzat e te gratë i qytetit kjo procedurë e mirëmbajtjes së fytyrës? Shumë, për arsye sepse nuk është diçka e huaj që ne pa aplikojmë trup, është diçka që trupi jonë nuk e riprodhon, më dhe pusë në anë të injektimeve. Që shumë normalisht pëlqejë shumë, kështu shtyme dhe kohën për të bërë botoksin dhe fillerin. Çfarë këshillohet me njëherë pasi të mbaroj kjo procedurë për pacientin? Këshillim gjithmonë masazh në zonën që është aplikuar,
një krem qetësues dhe përdorimi i SPF-s ditën e nesërmen që duhet se zbën. Nuk ka asnjë këshill specifike tjetër e cila është e nevojshme. Asgjë, asgjë tjetër. Përveç se kremit hidratues, SPF-s dhe një masazhim i lehtë për arsye për të shmangur dhe këto papullat. Asgjë tjetër. Normalisht përdorimi me kafit të më si ditën e nesërmen do ishte mirë. Okej, e vlefshme kjo për gjithë ata që nuk e dinë. Kemi kaluar në anën tjetër. Do të bëjmë të njëjtën procedurë. Po, shpoj një tjetër aplikim gjithmonë aty ku ndodhen rrudhat e holla. Në të rast jo vetëm rrudhat, po dhe fytyrës i japim një super shkëlqim. Ju that pak më parë se kjo është seanca e tretë për vajzën. Do të ketë një seancë të tjetër dhe kur duhet jetë ajo? Mesoterapia bëhet gjithmonë një muaj diferencë. Për vajzën, jo, të se tani po vjen vera, është e hidratuar në maksimum, mund të shijoj plazhin, pa pasur me rakun që apo bo, do mind të hidratohet fytyra, apo do kryej rrudha, mjafton të vendosë së përfund dhe jemi në rregull. Me vajzën ndoshta do shifemi në 10 orë, apo jo. Atëherë çdo gjë është në varësi të rrudhave apo të asaj çfarë duam të përmirësojmë me mesoterapinë. Po, normalisht. Për çdo lloj problematike, sepse ka vajza që e bëjnë për pjesën e akneve, ka vajza që e bëjnë për pjesën e njollave të diellit, e bëjnë për t'i dhënë një ushqim lëkurës mbrëmësi, në varësi të asaj që ne dëshirojmë për lëkurën tonë. Do të thotë që procedura është e njëjtë, por ajo përmbajtja e shiringës është ndryshe. Normalisht mesoterapi ndryshon janë disa TPN, glaukompleks, TPR dhe shumë të tjera. Po nëse kemi probleme, disa probleme. Do të thotë kemi akne, kemi rrudha, kemi nevojë për hidratim, bëhen të gjitha bashk, do me thënë, vendosim shiringën me aplikimin për rrudhat, pastaj për bëhen të gjitha bashk, apo nuk lejohet? Mund të bëjmë një koktel vitamina, që japin disa efekte, por nëse janë gjitha problematika, i trajtojmë gradualisht, që do të thotë në bazë në fillim aknet, më pas rrudhat, ose mund të gjejmë një trajtim tjetër që për shembull dermapeni është efektiv për të gjitha. Okej, mbaruam dhe këtu. Cila është procedura e fundit, besoj që e përmbyll këtë mesoterapi? Pak ndjeshmëri ka dhe dhimbje ka, në fund të bëjmë një mini masazh duke e shqetësuar pacientin që mos të dalë me dhimbje nga këto. Momenti i fundit është vendosja e kremit, është krem Recover. E shqetëson dhe lëkurën. E hidraton dhe ullim pak të papullat e ngritura. Në momenti i preferuar. Pa, si? Momenti i preferuar. Paktën është një moment që pacientët dhe thënë, ok, po ju duroj këtë dhimbje, po do kem një moment të mirë në fund. Në pas taj, ajo që shion më shumë është rezultati final, kur shikon vetën pas disa ditës. Ajo të bënë që të vishë prapë për një sanë të dytë. Tani mbaruam me shëndet, vajza rregullat mbas mesoterapisë i dimë së miri dhe shikohemi në tjetër. Shumë faleminderit edhe shpresojmë që t'u kemi ardhur në ndihmë të gjitha atyre vajzave që kanë ato pikpyetjet e tyre nëse duan apo nuk duan ta bëjnë. Ne gjithmonë bëjmë një konsul me pacientin dhe në bazë të problematikës që ka, bëjmë dhe trajtimin që është. Shumë faleminderit. Faleminderit.